Të dashur shqiptar, rilexoj edhe një herë veprën e Altin Kocaçit, vëllait të Elena Kocaçit, shqipja pellazgjike. Dhe aty gjej një fragment të jashtëzakonshëm për një fjalë të gjetur nga një studiues Arvanitas. Dhe emri i tij është Jakov Thomapulu. Jakov Thomapulu ishte një mjek, ishte një gjeni në fushën e tij të mjekësisë, por ishte edhe një gjuhëtar i përsosur. Ai lexon i pari fjalorin e Hezikiusit të Aleksandrisë dhe boton në vitin 1912 veprën Pelasgjika dhe sugjeron që fjalët në gjuhën shqipe gjenden në gjuhën Pelasgjike. Tani, gjuha pelasgjike është gjuha e Kipros, gjuha e Mykenës. Tani këto janë vërtetuar që janë dialekte helene. Në Shqipen pelasgjike ai fut dhe gjuhën e gjetur në ishullin Lemnos. Kjo gjuhë është konsideruar gjuhë etruske ose tyrenase. Pra, këto janë krejt dialekte të ndryshme, gjuha e Kipros dhe gjuha e ishullit Lemnos. Tani vepra pelasgjika është një vepër patriotike, jo vepër gjuhësore, mirë po ai përmend një fragment nga fjalori Hezikiusit që mua më bëri shumë përshtypje. Fragmenti është aus, që shqiptohet e aus, dhe është shkurtimi fjalës autos, do thot ai. Unë kam zbuluar që në gjuhën helene, ato etes është një lloj si në gjuhën e mesapëve, ata vetes, dhe një lloj si në gjuhën shqipe atë vit. Kjo është për te imaginatës njerëzore. Sepse ky tok fjalësh tregon që gjuha shqipe është kopje e gjuhës mesape dhe gjuha mesape është një dialekt helen. Për fat të keq, të gjithë me ndonin si gjuhë më vete, por hynë në familjen e gjuhëve helene. Dhe unë kam zbuluar që këtu hynë trakishtja, këtu hynë gjuha e prygazve gjithashtu. Vete piri që është e prygja, që do thot bregu. Kjo fjalë pra gjendet dhe në gjuhën e prygazve, gjendet dhe tek ilirët, tek autariatët. Autara do të thot ajulum, tara. Në gjuhën ilire ka patur në fillim kuptimin atje, aty, dhe më vonë u bë premër dëftor. U bë premër dëftor në gjuhën mesape dhe në shqip. Dhe në gjuhën shqipe aty është bër ai. Ky ndryshim fonetik ka ndodhur vetëm në gjuhën helene dhe në gjuhën shqipe. Yja është bër i. Përfundimisht fjala ai vjen pikërisht nga aus, që do thot ai, në gjuhën e Lakonias dhe të Kretës. Ky është fragmenti i Hezikiusit në Aleksandri. Tani unë këtë zbulim e kam bërë në mënyrë të pavarur nga Altin Kocaçi dhe nga Jakov Thomapulu. Unë e gjeta këtë fragment duke rilexuar veprën e Altin Kocaçit. Tashti unë kam pivendosur të gjithë emrat i lirë, të gjithë emrat e fisëve i lire në pozicionet përkatëse të përshtatshme në fjalorin e gjuhëve indoeuropiane. Pra duhet lexuar i gjithë fjalori i gjuhëve indoeuropiane për të kuptuar ilirishtja si degë helenishtes dhe shqipja. Dhe shqipja sillet si degë e dialektit dorik dhe dialektit të Kretës. Pra aty është aus në gjuhën e Kretës dhe në gjuhën e Lakonias të Spartës. Kjo shpjegon arsyeën e ngjashmërisë së gjuhës së Caconias me shqipen. Kjo është arsye që fjala myza në gjuhën e Caconias përkon me fjalën miza në shqip dhe vjen nga helenishtja e lashtë, mia. Të njëjtat ndryshime fonetike që ndodhin në gjuhën e Caconias, të njëjta ndryshime fonetike që ndodhin edhe në gjuhën shqipe, unë i kam zbuluar komplet rastësisht. Dhe komplet rastësisht
rilexoj veprën e Altin Kocaqit, vetëm për të kuptuar edhe veprat e motrës së tij, Elena Kocaqit. Dhe në përgjithësi të albanëve që mendojnë që gjuha e tyre është gjuhë primordiale, gjuhë pellazge. Askush nuk e ka ditur ngjashmërinë e shqipes me dialektin e Spartës. I pari që ka mësuar këtë gjë ka qenë Jakov Thomapulu. Tani kur e botoi librin ai, Shqipëria sapo fitoi pavarësinë, e cila ishte një pazar midis Ismail Qemalit, i martuar me një greke, dhe Greqisë. Dhe Greqia mbajti Janinën, mbajti Çamërinë, më vonë i përzuri dhe Çamat dhe i vrau dhe Çamat, përzuri Arvanitasit, bëri pastrim etnik, gjë më shumtuar në botë. Por këtë Greqia ka bërë që në kohën pelasgjike dhe ishulli i Lemnos është pastruar komplet nga pelasgët që flisnin dialektin e tyrenasve, etrusk. Dhe ata u vendosën pastaj më vonë për në Itali, ikën nga ishulli Lemnos. Pra grekët kanë pastruar jo vetëm gjuhë të ngjashme me helenishten, përfshi dhe ilirishten, grekët kanë shkatruar gjuhën e Cakonias, grekët kanë shkatruar gjuhën e grekërve të Kapadoqës, që erdhen në Greqi me shkëmbimin e muslimanëve dhe të krishterëve me turqit. Tani, në qofë se grekët do ta kishin mësuar në vitin 1912, që gjuha shqipe sillet si dialekt helen, ose më saktë dialektit dorik, Shqipëria ka rrezik të mos ta kishte fituar fare pavarësinë. Kjo është arsyeja që Akademia e Shkencave të Shqipërisë nuk e pëlqen teorinë pellazge. Teoria pellazge pa dashur tregon ngjashmërinë e shqipes me dialektin dorik. Dhe kjo do kishte shpëtuar pa u vënë re sikur mos familja Ceka, nga dashuria e madhe për fonde indo-europiane, fondet të caktuara për kërkime arkeologjike, ata i gënjejnë shqiptarët dhe i thonë që vendbanimet e lashta në Shqipëri janë shqiptare. Janë Iliro-Helene. Dhe familja Ceka dhe familjet të tjera që merren me arkeologji gënjejnë shqiptarët dhe u thonë atyre që këto janë vendet të pararësve tanë. Është e vërtet, por pararësit tanë flisnin dialekte helene ose të ngjashme me helenishten. Dhe sidomos ilirishtja, autariatët, fjalë për fjalë dhe thotë pranë lumit Tara. Në fillim, aju ka patur kuptimin pranë, ju parvendos për emrit tos, në helenisht dhe kemi autos, sot kjo është aftos, do të thot ai. Në gjuhë shqipe dhe në gjuhën e Cakonias mbeti vetëm kjo formë, aty atje, edhe në gjuhën e Mesabëve dhe në gjuhën e Ilirëve, por edhe në gjuhën e Homerit, në dialektin Ionik, dhe kjo është arsyeja që në gjuhën e Mesabëve, në gjuhën e Ilirëve, por edhe në dialektin Ionik, nuk përdoret trajta e formës së shquar që del në dialektet të tjera helene. Në gjuhën mesape kjo nuk përdoret. Pra, forma aus, që do thot aty, atje, aty pran, aty poshtë, që gjendet në emrin e fisit autariate, pran lumit Tara, aty, bëhet për emër dëftor në gjuhën shqipe, në gjuhën e Lakonias dhe në Kret, dhe në gjuhën Mesape, edhe në gjuhën e Homerit, dhe kështu këto gjuhë e shmangin fare formën e trajtës së shquar. Tani, kjo gjendet në gjuhën e Hititve, të shkruar në vitet 1900 para erës sonë me fjalë shkronja sumere. Edhe atje ka kuptimin aty, atje.
gjendet në formën Ava në gjuhën sanskrite dhe në gjuhën avestanit. Gjendet në formën Ve në gjuhën latine. Gjendet në formën Fe ose Ue në gjuhën e Spartës. Dhe gjendet në formën U në gjuhën slave. Në gjuhë slave mori madje dhe kuptimin e vendodhjes. Për shembull, bregu, një lloj si në shqip, do të thot aty në breg. Dhe kam bërë pra një zbulim të jashtëzakonshëm në gjuhën slave kishtare dhe në shqip. U pra pavendos kjo formë mbas emrit. Për këtë arsye ne kemi njeriu, ariu, veriu, kjo uja. Po ashtu bregu, një lloj si në gjuhë slave, kjo uja është pra pavendosur tek emrat në shqip. Por ka qenë në fillim të emrit në gjuhën e Caconias ose të Spartës, të Laconias, në gjuhën ilire, autariatet, në gjuhën e mesapëve, atavetes, atavit, në gjuhën e helenëve, autos, autoetes, atavit. Dhe është forma e trajtës kallëzore atë në shqip. Në emrin atë është përngjitur pra ay plus formën e trajtës së shquar tos. Autos është bër aftos. Në gjuhën helene, ata në gjuhën mesape, atë në gjuhën shqipe. Tani, çfarë tregojnë këto zbulimet e mia? Që gjuha shqipe, gjuha mesape, gjuha prygase, gjuha thrakase, gjuha maqedone bëjnë pjesë në një nën grup të vogël që mund të quhet familja iliro-helene. Kjo ka dalë krejt rastësisht. Dhe kjo përforcohet nga zbulimi i Jakov Thomapulus. Por unë nuk do kisha mësuar dot kur këtë pandimën e Altin Kocaçit, që për fat keq nuk jeton më, dhe motrës së tij, Elena Kocaçit, që është shumë e famshme në Shqipëri. Pra autorët e teorisë pelazge janë arvanitasit, nuk janë shqiptarët. Ne e kemi kopjuar nga ata. Po ashtu dhe teoria e algoritmit simbolik nga Petrozhei është ideja e turbo-helenve, që thonë që gjuha helene është gjuha e përsosur, që zbërthen çdo fjalë tjetër indo-europiane. Nuk është mendimi shqiptarve as ideja e ngjashmërisë së shqipes me pellazgjishten, është ideja arvanitasve, dhe as ideja e algoritmit simbolik. Pra shqiptarët janë mashtrues, të gjithë. Dhe kanë mashtruar shqiptarët e Shqipërisë, kanë mashtruar shqiptarët në Athinë. Këta turbo alban kanë mashtruar shqiptarët e Malit të Zi, kanë mashtruar shqiptarët e Kosovës. Dhe të gjithë veprat e tyre pra janë një mashtrim i madh. Por duke lexuar këto vepra, unë kam gjetur pikërisht ato diamantet që do ja tregoj më vonë. Dhe këto diamante pra janë zbuluar nga arvanitasit për herë të parë, sepse ata e flasin greqishtën në mënyrë të përsosur. Unë këtë do ta fus në fjalorin e gjuhëve indo-europiane sot. Është rënja 130. Dhe do miratohet kudo, nuk ka më shpëtim. Por kjo nuk ekziston në fjalorin e gjuhëve indo-europiane. Ju ka shpëtuar të gjithëve. Po kjo është e rrezikshme. Kjo tregon se sa ngjashme është shqipja me dialektin dorik. Në fakt janë kopje. Kjo tregon përse gjenden fragmente në helenisht në të gjitha qytetet ilire. Dhe emrat e qyteteve ilire janë të gjitha në helenisht. Ose ilirisht, quheni si doni ju. Këto dialekte iliro-helene janë të trashëguara. Pra, sa më shumë thellohesh në gjuhën helene dhe në tekstet e lashta helene,
zbulon dialekte të panjohura helene që nuk i din as grekët vet, janë dialekte të folura në Greqinë e Veriut, por kryesisht në Iliri. Këto dialekte do ju sjellun dal nga dal, dhe ky zbulim filloi me monedhat e gjetura në Shkodër, dy monedha. Koinon Skodrinon, ja dialektit të Atikës, dhe Koinon Labiatan, i Labeatëve, ngjit me njëri tjetrin. Ky është dialekti dorik. Kur pashon këto monedha, thash, ç'është kjo? Po kjo është helenishte e pastër. Në fillim, mendoja që ne jemi të pushtuar nga helenët. Pastaj, mendoja që ne jemi të frymëzuar nga helenët. Pastaj, mendoja që ne jemi dëshmitar, do me thënë, njërës të heshtur, s'kemi dhe nësë një kontribut në historinë e ilirëve të helenëve. Ka shumë mundësi që shqiptarët jenë klasa që në Indinë e vjetër që ueshin dalitët, ose klasa më ullët që bënin punë të rëndomta. Edhe ata nuk kanë lënë toponime, dalitët. Dalitët banonin afër qyteteve, një lloj si helotët, një lloj si penestët, merreshin me minierat, merreshin me ndërtimin e tempujve, ishin hamal, puntor, bujq, ndërsa priftërinjt që ndërtuan vedat nuk punonin, po ashtu priftërinjt që këndonin këngët e Homerit, sepse ata ishin priftërinjt, do ishin rituale. Të gjitha poemat të Homerit janë rituale, po ti shikosh, për perëndinë Apollos, Zeusin, Ares, Afroditën. Çdo kapitull i poemave të Homerit i kushtohet një perëndie të veçantë, po ju nuk i keni parë me vëmendje. Janë të gjitha hymne të drejtuar perëndive të Olimpit. Kështu ndërtohen dhe vedat, një lloj. Dhe këndoheshin nga priftërinjt të veçantë, që quheshin Brahman. Dhe këta priftërinj nuk punonin. Po ashtu edhe klasa ushtarake nuk punonte, një lloj si klasa ushtarake në Spartë. Pra, këto quhen kastat. Dhe shqiptarët ka mundësi që të kenë qenë kasta më e ulët, e cila nuk kalen asnjë gjurmë, sklevri. Por ishim të një gjaku me helenët, kishim të njëjtën origjinë, kishim të njëjtën histori, por historia jo nuk është shkruar kur. Elementet të Shqipes gjenden në emrat të ilirëve, të qyteteve ilire, emrat mesap, tekstet mesap e janë gjetur të sakta, të plota, dhe ata shkruajnë në një dialekt helen, por me fjalë shqipe. Për shembull, fjala bile, vajzë, është fjalë mesape. Ata etes, ata vetes, është në Shqip, atë vit. Do të shikojmë dhe fjalë të tjera, por tokëfjalësha të plot janë gjetur në mesapisht, shqip dhe helenisht, të pastra. Grekët mendonin, drejt të moment që përbëjën këtë film, që këto ishin huazime. Ashtu janë grekët, pra nga pozita superiore, shikojnë poshtë shqiptarët, sepse ashtu na kanë parë gjithë kohës. Në momentin që unë po bëj këtë film madhështor, një kriminal, vrasës i shqiptarëve në Peshkopi, me 8 shok, ai ka qelluar me Kalashnikov mbi shqiptarët e pambrojtur, të çarmatosur nga ish presidenti Berisha, që na del që i përket klanit Bulatovic të Malit të Zi. Ka qenë presidenti i Shqipërisë, ka qenë gjithashtu kryeministri i Shqipërisë, kryetari i opozitës, dhe ka qenë agent serb, edhe grek. Ai e ka shkatruar Shqipërinë me qëllim, futi organizatën e Omonias në parlament, ngriti idenë që grekët janë të shtypur në Shqipëri, gjë që s'është e vërtetë. Shumica e diplomatëve shqiptar janë grek. Ata flasin shqip, po janë grek. Ministra kemi patur grek, dhe kemi ministra të pasë grek në Shqipëri, po më gjeti një vënd të botës kur ndodhë një gjithë tjilë, një pakic kaq e vogël, të ketë një fuqi kaq të madhe politike dhe ekonomike.
Dhe kryeministri tanishëm po ju adhuron të gjithë breakdatin grekërve që të rinë pushtet. Kaq e rrezikshme është situata. Janë helenizuar 1 milion shqiptar, e quajnë veten helen, nuk flasin shqip, e kanë për turp. Janë futur në Shqipëri varret e ushtarëve grek, janë hapur, është hapur dheu, more, janë futur eshtrat e ushtarëve grek. Nga kryeprifti Janullatos me urdhrat e tij. Dhe në këto momente që unë po bëj këtë film madhështor, ky vrasës i shqiptarëve në Peshkopi zgjidhet eurodeputet dhe siguron pavarësinë e Himarës. Të bësh eurodeputet nga Himarë do thotë që Himara të quhet tokë greke në Parlamentin Evropian, ka shpallur pavarësinë. Këtë ka lejuar kryeministri shqiptar për të qenë në pushtet. Ai i dhuron familjes Gjikuria, një familje mafioze, të gjithë bregdetin shqiptar. I adhuron të gjithë monumentet e Shqipërisë bandave himariote greke. Grekët kontrollojnë të gjitha stacionet private në Shqipëri. I financojnë. Do me thonë, këto janë gjëra kaq të tmerrshme. Dhe në qoftë se grekët do ta kishin lexuar me vëmendje librin e Thomapoulos në vitin 1912, ata nuk do ishin dalur, sepse ata morën vetëm Janinën, morën Çamrinë, do me thonë morën gjysmën e Ilirisë. Hellada nuk është quajtur asnjë Hellad në të gjithë dokumentat e lashta, kjo është quajtur Ilirikum, Iliria. Dhe Iliria ishin pasarësit e Trojës të Iliumit, pasarësit e përbindshit Ilianka të Gjarprit, të gjithur në poemat hitite. Kjo të regon që poemat e Homerit janë përkthime të ritualeve hitite. Në fakt, Ilioni është qyteti i Iliankës, Gjarprit, Dragojt, i cili gjatë dimrit i rëmben syrin dhe zemrën perëndisë së diellit Tarhunt. Dhe pastaj Tarhuntin në pranverë e mposht Iliankën. Dhe kjo është e pasqyrur gjithashtu edhe në mitologjinë babilonase, ku perëndia Tarhunt ishte perëndia Marduk ose Amar Utu. Fjalë për fjalë, viçi i diellit. Kjo është figura e Apollos, viçi i diellit, në të gjitha monedhat, në Apolloni, në Durrës, në të gjitha qytetet ilire, ky është miti i Mardukut, ky është miti i Tarhuntit. Madje është paraqitur Tarhunti i hypur mbi një viç, mbi një buall të ri. Pra, grekët nuk din asgjë për Ilionin, që nuk është grek, është hitit. Nuk din asgjë që vetë fjala Ilion ka kuptimin gjarpër, por ka kuptimin edhe organit femëror. Sot, kur unë po bëj këtë film, ata nuk e din. Çdo gjë ata përpiqen ta bëjnë greke. Dhe kjo është një çmenduri, ata kanë shkatruar të gjithë dialektet e lashta helene që ishin të paktën 12, por po të merren parasysh dialektet e tjera të folura në Iliri, ky numër do rritet më shumë. Pra ata financojnë një eurodeputet që flet keq për Shqipërinë dhe që ka shpallur pavarësinë e Himarës. Në qoftë se në vitin 1912 grekët do ta kishin mësuar që përemri ai i Shqipes është përemri Ajus i gjuhës së Lakonias dhe të Kretës, si që thash, Shqipëria do ishte e rrezikuar e gjitha. Dhe kjo është arsye që i rinë larkë kësaj teorie akademikët e Tiranës. Nuk është se ata nuk e kuptojnë, e kuptojnë shumë mirë se që pëndodhë, të gjithë. Por ata janë si struci që e fut kokën në rërë, dhe thonë, ne nuk jemi Helen. Por nuk je Helen, more, këto janë fjalë të trashëguara, janë në Ilirisht, janë në Shqip, në dialektin e Cakonias, në dialektin Mesap, në gjuhën e Prygjas,
në dialektet ilire. Tani shi çfarë gabimi që bëjnë shqiptarët, ata thonë që fjalët Helene vijnë nga pellazgjishtja, nga shqipja. Ka ndodhur e kundërta. Fjalët e helenishtes po gjenden kudo, në gjuhën e mesapëve, në gjuhën e Lakonias dhe në gjuhën shqipe. Vetë fjala miza ka evoluar një lloj në gjuhën e Caconias, myza, dhe në gjuhën shqipe miza nga origjinali mia në helenisht. Pra po del në pah gjithmonë më shumë gjashmëria e madhe e ilirishtes dhe shqipes arkaike me dialektet helene. Përfundimisht, ka shumë mundësi që shqiptarët jenë kasta e ullët, ata që quheshin penest, puntor, fjalë për fjalë, helot, njerëz të shtypur, fjalë për fjalë, banonin pranë qyteteve, merreshin me pastrimin e qytetit, të mjaltit, me prodhimin e bukës, me bujqësi, ishin hamal, ishin minator, dhe helenët merreshin me poezi, me artë, me poemat e Iliadës, të Odiseas, helenët. Pra shqiptarët kanë ndërtuar tempujt me gjak, me mund, me djers, dhe nuk përmenden gjëkundi. Si kur të ishim një popull fantazëm, sepse sklevrit nuk përmenden as në monumentet e Romës. Keni parë ndonjë monument të Romës t'ju kushtohet atyre sklevrëve? Keni parë ndonjë toponim ilir apo helen në Romë nga sklevrit? Kur? E pra, kështu na kanë trajtuar ne helenët gjithmonë dhe kështu do na trajtojnë më tej, ndonëse nuk do të bëjmë një kryengritje intelektuale. Pra, ideja pelasgjike është një gjë shumë e shëmtuar, e frikshme për akademikët e shkencave të Shqipërisë, tregon gjashmërinë helenishtes me shqipen. Por pelasgët, ideja e pelasgëve i ka frymzuar shqiptarët që të lexojnë fjalorin e Aleksandrisë dhe fjalorin e Bizantit dhe të gjejnë fjalë të ngjashme me helenishten atje. Po këto fjalë nuk vijnë nga shqipja. Tani e shikoni se sa rrezikshme është ideja pelasge, por mbi të gjitha autorët shqiptar janë kopjatës. Por ku them kopjatës, të rëndomt, mashtrues që i kanë marrë këto ide nga Arvanitasit. Ju lutem Arvanitasve në Athinë dhe kudo në Greqi, mbajni larg këta mashtrues shqiptar. Ju bëj thirrje autoriteteve të Kosovës të mbyllin të gjitha shtëpitë botuese private, sepse po e dëmtojnë Kosovën, po ashtu dhe në Malin e Zi, po e dëmtojnë Malin e Zi, po ashtu dhe në Maqedoni, po e dëmtojnë çështjen e shqiptarëve në Maqedoni. Në Shqipëri, ata janë bërë pararoja e kishës ortodokse greke, pa dashur, po i shërbejnë asaj, këto turbo albanët. Pra, përfundimisht, janë shumë të rrezikshëm dhe sa më shpejt të gjithë librat të tyre duhen hequr nga qarkullimi. Po si hiqen ato nga qarkullimi? Ju hidhini këto libra në koshin e plerave, atje kanë vendin të gjithë. Ju lutem, braktisni të gjitha kanalet televizive ku dalin këta turbo alban dhe bashkoni me ne. Është i vetmi vend ku do mësoni origjinën e fjalëve të shqipes. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filmat e tjera shkencorë.